Ne kemi dëgjuar shumë herë deklarata që kanë të bëjnë me mos funksionimin e sistemit drejtësisë në Kosovë dhe çështjet e fundit që kanë ndodhur në Këshillin Prokurorial dhe në Këshillin Gjyqësor e kanë dëshmuar që ne duhet ta ndryshojmë këtë situatë, duhet ta pamundsojmë luftën e brendshme publike dhe politike brenda gjyqësorit, brenda prokurorisë dhe brenda Këshillit Gjyqësor, por ajo që është evidente, për cilën nuk flasim veç ne, ose në parlament flasim mas pakti, ku do duhet flitej shumë, është sistemi gjyqësor, do ta quaja tepër i korruptuar në Kosovë, të cilit duhet t'ia ndryshojmë mundësinë dhe duhet ta vëmë nën një kontroll siç e kanë vendet perëndimore dhe të mos eksperimentojmë, siç e tha edhe zoti Kuqi, me modele të cilat realisht e bllokojnë edhe të drejtën e të akuzuarve, edhe të drejtën e atyre që mbrohen, edhe jo mundsojnë gjyqtarëve, prokurorëve, avokatëve që të ndërtojnë një sistem tepër të sofistikuar çfarë kanë korruptimi në Kosovë. Zoti ministër, të dëgjova me vëmendje për vërejtjet që i keni në sistemin gjyqësor. Në qoftë se ju prisni që parlamenti të merr nisma në këtë formë, siç e thatë ju, unë nuk e shoh si të mundshme, sepse shumica e deputetëve nuk janë specialistë të fushës, por unë besoj që të metat e sistemit gjyqësor si Ministri e Drejtësisë dhe si ekspert që mund të keni, duhet t'i evidentoni dhe t'i sillni në parlament me urgjencë për t'i miratuar nga deputetët e parlamentit të Kosovës. Nuk e besoj që ka deputet në këtë parlament që nuk do të votojnë një ligj i cili e pengon korrupsionin në drejtësi, i cili e pengon mos funksionimin e legjislacionit ose mos pamundësinë e zbatimit të ligjeve të miratura në këtë kuvend, dhe nuk e besoj që ka deputet që voton kundër cili do ligj që lufton korrupsionin dhe krimin e organizuar në Kosovë. Jam plotësisht dakord me vërejtjet kryesisht të shumë vendeve të punës që tha zonja Haxhiu. Unë do ta dalloja në këtë rast nënpunësin e shtetit ose shërbëtorin e shtetit, më mirë të themi, nga privati. Edhe nënpunësi i shtetit, edhe gjyqtar në shtet, edhe mësimdhënës në fakultete private nuk shkon. Edhe profesor në universitet, edhe prokuror nuk shkojnë bashkë. Nuk e besoj që në vendet perëndimore në cilat ose për cilat po pretendojmë që t'jemi pjesë e tyne, që ka ndaj rast të tillë. Në qoftë se ka një gjeni në drejtësi, atëherë mund të marrë leksione private, mund të marrë leksione për të gjithë prokurorët, për të gjithë gjyqtarët, por që të shkoj t'jap mësim me çantë në dorë 2-3 herë në javë dhe prapë të vijë në sallën e gjyqit, mendoj që nuk është në rregull. Prandaj, zoti ministër, dhe po të drejtohem ty sepse përgjegjësitë në raport me këta njerëz këtu, dhe me qytetarët e Kosovës, sa i përket kësaj, për legjislacionin i keni ju, shifni mundësitë së bashku me njerëz, me ata prokurorë, me ata juristë,
me ata gjyqtarë që duan të ndërtojnë drejtësinë dhe jo me ata gjyqtarë dhe me ata prokurorë që duan të mojnë vendet e punës, që ndërtojnë një sistem kontrollit fuqishëm dhe t'ua pamundësoni sparja atyne dhe t'ja pamundësoni jo vetëm politikanëve, por t'a pamundësoni akuzat, t'i pamundësoni akuzat kundër sistemi drejtësisë në Kosovë. Dhe për t'i pamundësu këto akuzat që vinë jo nga ne, në fundit, aq sa po vinë për çdo ditë në raportet ndërkombëtare të cilat i bëjnë për Kosovën, don një përkushtim vërtet madh, don një veprim të dhëmshëm, do ta quaja në raportet ndërnjerëzore kur është fjala për veprimet në drejtësi, por kjo çështje duhet përfundoj tani, në qoftë se duam neve të flasim edhe për liberalizim të vizave, në qoftë se duam të flasim edhe për integrim të Kosovës në Bashkimin Evropian. Prandaj unë po them që përgjegjësia, ju e dini edhe publike, shumë herë ka rënë mbi juve. Nuk dua të them sa dijuni dhe sa jeni përgjegjës për këtë, sepse nuk është e domosdoshme as të ju mbroj juve dhe as t'i mbështes ata që ju kanë akuzuar, por mundësia për të bërë dhe për ta lëviz këtë gjendje që e kemi është së pari në dorën tuaj dhe unë besoj fort tek deputet e Parlamentit të Kosovës dhe tek mbështetja e gjithë qytetarëve të Kosovës që do të jetë për juve dhe për nismën që do ta bëni. Nuk më vjen mirë që e thatë nuk është ligji i përsosur. Në qoftë se nuk është i përsosur ligji, të lutem tërheqë ligjin që të mos e votojmë. Loj fjalës në parlament nuk duhet bëj. Ose miratojmë ligj që mendojmë që është i mirë, ose nuk e miratojmë fare. Prandaj mbështetjen e keni, urnoni, bëni ligjet, buxhet keni, mundësit i keni, bëni ligjet që duhet me miratu, se njëra ndër pengesat e mëdha, duhet të them, edhe për integrim të Kosovës, edhe për raportet që vinë negative, është pikërisht kjo, dhe më po besoj që edhe ju s'keni vullnet që ta toleroni dhe ta duroni gjendjen që e keni. Faleminderit.